Lutja e ditës së 11. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma habbib ilayya fihi al-ihsan wa karrih ilayya fihi الفسوق والعصيان وحرم علي فيه السخط والنيران بعونك يا غياث المستغيثين. O Zoti im, bëje të dashur tek unë bëmirësinë në këtë muaj. Në këtë muaj bëje të urryer tek unë mëkatin dhe kundërshtimin e urdhrit tënd. Ndaloje mbi mua në këtë muaj zëmrimin e zjarrin, mendimin tënde, o ndihmues i ndihmëkërkuesve.